ne nuk kemi skenar, ne do mshesim gjak që ata do ta quajnë të arsyeshëm dhe logjik. Por e rëndësishme është që ne jemi në krahun e ligjit, dhe ata që kemi përballë janë mbrojtje të shkeljes së tyre. Deputetët e Partisë Demokratike nuk artikuluan skenaret protestës, por ishin të parët në radhët e protestuesve për të shembur rrethimin ku do të ndërtohet këndi lojrave, projekt i Bashkisë së Tiranës. Aq dikika sa ka kjo qeveri jeni punë, se sheni me ligji këtu, dakord? Ligji jemi ne këtu. A është deputet? A është deputet? Protestat degenerojnë në përplasje fizike. Qëllimi demokratëve ishte vendosja një çadre brenda rrethimit për të zaptuar këtë hapësirë, por shëmbja me forcë e rrethimit dëmtoi edhe pemët. Gjatë përplasjes pati disa të lënduar në radhët e policisë, mes tyre tre gra të cilat morën ndihmë në spitalin e traumës, si dhe në radhët e protestuesve. Autoambulanca nuk transportoi të lënduarit, sipas opozitës nuk u lejua nga policia. Policia bashkiake, policia e Tiranës, reparti Shqiponia dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë me masa të përforcuara normalizuan situatën. Partia Demokratike përcolli për mediat pamjet e shoqërimit në polici të Ndriçim Babasit, kreut të njësisë nr. 5 për Partinë Demokratike.